Janë këto momentet e fundit të stërvitjes që po zhvillon ekipi i Teuta Basket në ambientet e Pallatit të Sportit Ramazan Jala për para ndeshjes finale, e cila do të mbahet këtë të diel në ambientet e palestrës Dimitraq Goga në Gjavzotaj. Djemët e ekipit ndjen optimist për ndeshjen e pestë, e cila do të vendos se kujt do t'i përkas kupa e kampionatit. Basketbolistët e ekipit, trajnerët, si edhe presidenti i klubit Teuta Basket, në prononcimet e tyre të fundit janë shprehur. Është ndeshja e pestë, ndeshja më e rëndësishme e gjithë kampionatit. Kemi bo një sezon të mirë, të dyja ndeshjet, të katërt ndeshjet e mëparshme janë në nivele shumë të lartë. Mendoj për ndeshjen e pestë do jem jam shumë optimist për ekipin tonë të Teutës. Është një ekip që i mungon vetëm kjo kupë tashmë. Shpresoj që dali mirë. Lojtarët janë gati, të gjitha janë gati. Thjesht presim ditën e nesërme që të zhvillojmë ndeshjen. Never and say before a match what you is have finally resultat. Ja nuk mund thuhet më shumë se jena të përgatitur për këtë ndeshje. Kështu që mezi që kena prit këtë moment, janë tanë të bindun që atjetër shkoj me fitu dhe asgjama tepër. Nuk alternativ tjetër, vetëm fitore dhe asgjama tepër. Nuk na intereson fusha. Problemi është i ty në jojone. Ne fusha i kena një loj, si atjetës i këtu. Pra ne jena mase të bindun që atjetër shkoj me fitu. Përse që dhe herë nuk alternativ tjetër. Sot është dita fundit e përgatitjeve. Kemi bërë gjithë të ditë që mas ndeshës të katërt. Them se jemi gati dhe shpresoj që ta fitem të asjelim kampionatin në Durrës, për të utën që ka, si që djetë, që ka mbi 60 vjetë që se ngre këtë trofe. Nesër është ndeshja më rëndësishme sezonit, çunat janë mjaftë motivuar duke ardhur nga fitoria ndeshjes së katërt që luajtë mjaftë mirë. Shpresojmë që të luajmë po në të njëjtin nivel që luajtëm ndeshjen e katërt, ndoshta edhe më mirë, që të arrijmë një sukses dhe të sjellim titullin kampion pas 63 vitesh në Durrës. Ekipi është në gjendje shumë të mirë fizike, po punojmë taktikisht për t'i dhënë ato detajet e fundit përgatitjes për ndeshjen e nesërme. Është një ndeshje shumë e rëndësishme. Megjithatë, Teuta kanë organik në saj lojtarë që kanë kaluar goxha situata të vështira dhe besoj që nga eksperjenca që kanë, ky nuk do të jetë një problem. Shpresoj edhe kam bindjen që do të jemi të përgatitur të përballojmë më së miri edhe këtë sfidë. I'm feeling pretty good. Ndihem shkëlqyer, shumë mirë. Për nesër jemi gjithë gati, të bëjmë ato gjujtjet, bëjmë koshat dhe të marrim trofeun tonë. Është kurorëzimi gjithë kampionatit tonë, shpresojmë për një nesër sa më të mirë nesër, unë jam emocionuar, fansët janë edhe më të emocionuar, shpresojmë që dalim sa më mirë. So, last practice. Është vërtet, sot është stërvitja e fundit, është mirë, jemi shumë mirë me njëri tjetrin. Për sa i përket fansave, herën e fundit që na mbështetën, ishin një ndeshje shumë e mirë, ishte një atmosferë shumë e këndshme. Shpresoj që të jemi edhe nesër në këtë atmosferë. Shpresoj që ne dalim fitues, të kënaqim jo vetëm klubin, por edhe fansat dhe qytetin tonë. Djemtja në ato që kanë qenë gjatë gjithë vitit, fitoria është e lezushme në sytë të gjithëve, janë të pregatitur për ditën e nesërme dhe shpresoj dhe besoj që edhe trofeu tretë do tjetë trofeu i djemve të Teutës, djemve të Detit, djemve të Durrësit. Pavarësisht që palestra është private, aktiviteti është publik dhe nuk mund të prejashtoj Goga Durrësit, të prejashtoj tifozët e Durrësit, dashamirësit e sportit durrësak, dhe të zgjedha i tifozërin. Kjo është asë në kone e mverit s'ka bova ki. Kur preja shto është në Lada Garaj e Niko Profkolla për biografi, nuk ka bova ki kjo. Me gjatë e letja lejmë ditës nesëme, ne shpresojmë dhe besojmë që kjo njeri do t'i thrasë i arsybis dhe mos i fry për qarje se qytetarëve dursatë. Stafi i televizionit Adrianet i uron ekipit të Teuta Basket suksese në këtë përballje vendimtare.